Kujdes jo nesër i bosa, po më rikë bosa të një, dhe dhe shërë. Oshë një një këtu, orë. O, një shumë tjerë, kujdes, a? O, një këtu, një tjetër. Po, është më shërë një veqë i një. O, Romi! O, shefi! A dhe këtu më rapë këtu. E kjo tjetër më rapë të dalit e në prejane, se ikët në prejane. O, një shumë të dalit. Kujdes shumë të Mund të ku dërë? U më nërë të mërë me të bërë, jë, dhe mu. E të në sefi ma. A fërë me të dërë? Fërë me të dërë, orë bujtë dhe. A më. Por zotë i po, orë bujtë dhe, dhe në lesë të ashtë leje, nuk ti. Bratës poshtë, mështë e ikon poshtë. Oni poshtë, poshtë! Poshtë, poshtë, poshtë! Ua, futë poshtë! O, ishtë në shumë më da. Poshtë të. Bjerë uniforma. Po ta zhjom.